Psalmi 28. Lutje dhe falënderje. Të thërras në ndihmë, o Zot, im, mos rri shurdh ndaj meje, sepse po ndien shurdh ndaj meje do të bëhem si ata që zbresin në varr. Dëgjoje zërin e lutjes sime, kur me afsh të thërras në ndihmë, kur i ngre duart e mia në drejtim të tempullit tënd të shenjtë. Mos më merr me mëkatarë e me ata që bëjnë të keqen. Flasin për paqe me të afërmit e vet, kurse në zemër përbluajnë të keqen. Shpaguaji sepse veprat e të tyre sipas paudhësisë së veprimeve të tyre. Shpaguaji sepse veprave të duarve të tyre jepu shpagimin si e meritojnë. Ata e përbuzin veprimin e Zotit, e bëjnë asgjë veprat e duarve të tija. Përdhe i përplastë e më mos i ngrit. Qoftë bekuar Zoti që e dëgjoi zërin e lutjes sime. Zoti është ndihma ime, mbrojtësi im, në të shpreson shpirti im dhe gjeta ndihmë. Zemra më gëzohet e më kënaq këngën time e falënderoj. Zoti është fuqia e popullit të vet, shtjellë shpëtimit për të shuguruarit e vet. Shpëtoje popullin tënd, e bekoje trashëgimin tënd, priju e ngrij deri në amshim.